що гічмет джери. Я шатар на лібражі на зоне Чернігів. Коли легендар. Я не можу що віч. Занати на фруті віде стали еката. Сьогодні занати, ти на кам я джаджай, а пас джаджай, легендар. Но видит, сколько мало штука нет, а еда в этом бордур по баяну. То есть иди за еда, да тебе, тебе на басарту, не брашь, грамш, он пьет, да, за тебе. Но видит, это эпес, комар, титулы, вещи. Вот это, что я им сад. Первый спонирует, что понимает, понимает филиграммы, понимает тариш, Ларе Флори, Мерикель, Белла, Пасик, me elektroniz. Masa për dhe gjithë gëllë valizime. Veshë me flori, veshë me sen, veshë me argen, veshë dhe plastikën me flori, veshë dhe burin, edhe tullë dhe veshë me flori, bëjë dhe gëllë valizime. Ka pasu titulli një eshte, që është ta, për në socializmi, përshë, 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 ka për një vetë mjët. Te muzeu etnografik? Te cila dhomë nga të? A, për zotin vetë si kam parë, që kam ka thënë tjerit. Që jam për një vetë uja ti. Së më në kam për shumë zanatë të vërështi. Që më bukër e dhe, që është unas? Unas. Më kam për edhe. Për në e dikuj për edhe ekspres kafe shumë kërëndë. Halit, pësa? Po. Shërë të që? Së këra kemi një po veç një gja. Ko këmadën për në pasat, nuk një një që të zanat e një. Së një se poshë. Bile, kërkohë që shkoja në rëshën, sa të bejë kategori. Ishtë drejton, bejto hoxha. A dhe zemi bejto, bejto thëmë të përë. Po këtë përë një mbarë një, e zë mu vërë, zë këti këshë kërku, të ishtë në rëshën pasashën. Po që dashën me drejtoarë, zë të pësashë e mu. Pse të të rëzojme të qërë? Ti me mu të përëshë. Me që i që nga shumë të shumë të dhe vishë, nga është e fare. E unë edhe së qafë sa kishë puna, baj një zinëgjirë qafe. A thone? Vërë, si që bëjtë të pistekët për para. Edhe japë të lajtë bardit, këj punatë në tuk e radiostacioni Qarikut. Pa e ta shërëjtë dhe që diranë. A ti e me një shokë të zinëgjirë, dhe shëfë e shokë, ku i ke bëndë e pasafë? I së e ti të bëjtë mu i zinëgjirë të kishë. E më qoj tela gjeni ose lije. Por mas i kohë, tu hapë në rëshë e kjo gruje, pas e kjenë kënë që jenë në vajtë artistike, ose nuk e lije. E në tha ati e ti dash, po një artistike. Ska më tha njëri, do të bashkë filanet, jam në temë kjo. Po vajtë në s'kishe kategori. Shujez, në mojnë testime. Edhe shkohë, bashkë kategori në Tiranë dhe muara të gjashtë, ka marë unë, një nga Shijako dhe Gjerë Kastrit, morë një gjashtë, njështë. Gjerë Kastrit e të në përmirë përmë shuzë anonë, njështë, ha? As, as. Kështë filigrami nuk e përdojnë, e përdojnë vetë veri ju përna filigrami. Filigrami. Edo, e. Edo që morë e gjashtë. Edo mësaj dhe fillohë punë në artistike, po këto po që përmi me Bakrin. Edo ku i një këllu ishë, një fushin atët një tek për t'i pasu. Unë atë vuna edhe aty marë titullin mjeshtërës. Po. Tu bënë galvanizime, dhe? Po, tu bënë galvanizime, nikelime, kramime, veshje me flëni, veshje marë gjithë. Gjithë vëtë e elektrolizë, e? Bënë. Fantastike, fërë. Po, acidet i ke, përsa? Nga gjithë dojë, shëfë do. Të fëllu që kësë që anurë në bishtë. O, po, po. I të puna. Po, po, tjetër. Edhe që anurë e ka. Që të dhe?
Po këtu bëhem rregullina. Tamam bëhem rregullina, këtu bëhet edhe art. Po si? Edhe i cok drun, ta fus brajnon e vesh me fjeri. Po. Edhe i cok drun.